Pra, një loj... Një nuk besën e që skenar me arrestimin, me vrasin e terrorizve ka përfundu. Jo, jo, absolutisht, a vetëm ka fillu. Vetëm ka fillu. Shka do të të kjo vetëm ka fillu Un... dhe sa so kemi lirimin e radiojësisit sëtë? Unë besën e lirimi i terrorizit kriminellit e të shpallurit në listë të zezë radiojësisit është vetëm edhe një sinjal shtes, uh, apo një indikacion shtes që Serbia ka përgjësit direkte në organizimin, trenimin, pajisjen edhe urdhërimin e këti grupi paramilitar që ka bërë akt, akt terrorës më rënda Kosovës. Pra kjo është grup paramilitar i trajnuar, organizuar trajnuar dhe pa nga ushtëria e Sërbis dhe agjensit e sigurisë e Sërbis dhe ka bërë akt terrorës në, në Kosovë. Sepse përdojnë besoj që edhe kualifikimi final do të vije me ku. E dine që të djelen, pra me 24 shtatorë në fillim, ne kemi po adhe u dhe së institucionëve të Kosovët, që kanë thonë është grupës kriminale. Pasaj kanë dollër në bandë të armatosër, pasaj kanë dollër në grupë të teroristë, bëndja ime është që është grupë par, paramilitar që ka bërë aktë teroristë. Dhe si i tilë, gjitha investim, trenim, hapsirat e nevojshme për trenime ushtarake në Kopaonek apo në Roshkë, për dërimi pa isive, madje dhe atyre që kanë qenë donasian apo të shitura nga shtetet antore të Natosë. Thëhen përgjësia, zakonësht lorta. Pra nda ju në thashtë... Athletë shumë kjo për alëzim në skenarët në lirimi radiusisit. Lirimi radiusisit që është përgjësi direkte e sërbis, marje e përgjësis, dhe liri komunikimi për të në mënyrë që të vazhdoj aksione, të vazhdoj e njëti skenarë, dhe kjo skenarë mund të ndalët vetëm në një moment, kur NATO, që unë jam i bindun, do të vlerësaj në formë finale që ky aksion terrorist i këti grupi paramilitar ka qenë shkelje e marveshës së kumanovës. Dhe me atë, Serbia do të merë përgjigje shumë më serioze u shtarake, nuk po them të vendosi së trupa e u shtarake atje, porse të prejashtimit në një prejashtimit nga partneritetet për poqe, në ndy kërështimit në ndërkomtuar i cili është përpizuar në Kosovë dhe besoj që më tukëtje dhe të zhvillohet të në auditimin e kazirmave institucionëve të sigurisë të um. së Sërbis, dhe së tretin atë që uh, presidenti Vëqeq rëzika në onë besoj që shumë shpejt mund të futët në lisën ku është edhe vullinje pra në lisën e zezë. Burim, a, pas largimit ju i nga zëndësioni për interesens, në vitë të ju i anë i bëni, keni folë shumë për qendrën humanitare ruse që është në nishë. So dini, shka dini për to, prej pozitës që e keni pas, nuk përtho me dojtë për krejtë sekretëve ato që nuk jëmë për publikun. Shka është kisë qenër, kushë kisë qenër? Prej pozitës që kam pas, nuk di asgjë për atë qenër, por se prej fakteve publike edhe diskutime publike që kanë dodo në për krejtë botën, në ju kujtojtë që ma dje në vitin 2015 edhe hëjti, atër ka qëndim sekretari i shtetit Amerikan, e ka qua e të aratës qëndër të spionajit dhe të aktiviteteve ilegale ose jo ligjore ndaj i shteteve në rajon. Pra ajo është